Mirëmbrëma, mirë se vini në Tirana Live. 10 ditët para mbajtjes së zgjedhjeve parlamentare, mbi 96.000 shqiptarë të diasporës e kanë dërguar votën e tyre në Shqipëri. Shumica e tyre janë nga Italia, e pasuar nga Gjermania dhe nga Greqia. Komisioni Qendror Zgjedhor përfundoi dërgimin e fletëve të votimit jashtë vendit, ndërsa vetëm 29.000 shqiptar nuk kanë tërhequr ende zarfin nga zyrat postare. Votimi i diasporës vazhdon, ndërsa votat e tyre priten deri në mbylljen e procesit të votimit në 11 maj. Mbi 96.000 shqiptarë që jetojnë dhe punojnë jashtë Shqipërisë kanë zgjedhur preferencën politike. Zarfet me fletët e tyre të votimit kanë bërritur në Parkun Olimpik. Ato do të qëndrojnë të grupuara sipas qarqeve dhe do të hapen më 11 maj, në të njëjtën kohë kur do të nisë dhe numërimi për votat brenda vendit. Mirëpo kur na ndajnë vetëm 11 ditë nga zgjedhjet, 29.358 zarfe ende nuk janë tërhequr nga zgjedhësit, kryesisht në Greqi. Për këtë arsye dhe ambasada shqiptare në shtetin fqinj ka njoftuar se pikat e kompanisë postare në Athinë dhe Pire do të punojnë me orë të zgjatura. Nga ana e tyre dhe partitë politike kanë shprehur shqetësime lidhur me problematikat që po hasin emigrantët në marrjen apo dërgimin e fletëve të votimit. Vetë Komisioni Qendror i Zgjedhjeve thotë se ka ende kohë për dërgimin e fletëve të votimit, në mënyrë që edhe kthimi i tyre të jetë brenda procedurave ligjore të parashikuara. Një ditë më parë, kryekomisioneri Ilirian Celibashi tha se pagesa e kompanisë do të bëhet pas shërbimit, ndaj nuk duhet që raste sporadike të cënojnë procesin, që siç tha ai, po ecën me ritme të kënaqshme. Referuar të dhënave të deritanishme, në Greqi janë dërguar mbi 68.000 zarfe dhe kanë mbërritur vetëm 7.826, kurse në Itali janë shpërndar mbi 91.000 fletë votimi dhe kanë ardhur 38.947, ndërsa nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë mbërritur 8.846 fletë nga 20.000 që janë shpërndar. Fletët e votimit me preferencat e diasporës duhet të mbërrinë në territorin shqiptar brenda orës 19 të dielës së 11 majit, pasi çdo vot që vjen pas kësaj ore nuk do të numërohet. Josefina Topalli shmang një përgjigje për kontratën $6 milionë për lobimin e Partisë Demokratike për të hequr non gratën e Berishës, duke zbatuar urdhrin e doktorit për të mos folur asnjë fjalë për këtë temë. Drejtuesja politike e Partisë Demokratike për diasporën duket me shqetësuar për fletët e votimit që, siç thotë, nuk po u shkojnë demokratëve jashtë vendit dhe për këtë fajson kompaninë postare. Zonja e hekurte e Partisë Demokratike nuk e shkrin lehtë urdhrin e doktorit. Kontrata $6 milionë e lobimit është testi i besnikërisë në Selim Blu, ashtu si përgjigja ushtarake e Topallit. Detyra ime ka qenë krejt tjetër, ndërkohë që Partia Demokratike ka sqaruar dhe s'ka asgjë më shumë. Faleminderit. Drejtuesja politike e Partisë Demokratike për diasporën doli në këtë konferencë për të akuzuar postën private se po i vjedh votat. Ndaj edhe jam sot këtu edhe për t'i bërë thirrje në fakt shumë serioze KQZ-s që t'i kërkojnë DHL-s që të përmbushin detyrimet e tyre. Çdo cënim i votës së tyre, i drejtës tyre për të votuar, apo çdo përpjekje e bërë për të mos marrë zarfin, është një cënim i drejtës së votës, por në fakt është edhe cënim integriteti të këtyre zgjedhjeve. Me sa duket, Partia Demokratike e ka në xhep akuzën pas 11 majit. Për të vjedhur votat e diasporës, socialistët kanë blerë DL-n. E çik të di për sa? Ose ta tregojon tani. Ta tregoj nona këtu, ja. 4. Të katrat PD-s janë ta dish. Nga deti, nga toka, nga ajri, do vërshojnë në Shqipëri. Por kur vjen puna tek palishmëritë e militantëve të Partisë Demokratike, si videot që kanë shpërthyer në rrjet, Topalli ka vetëm një këshill, dhe atë për votuesit e Partisë Socialiste. T'i bëj thirrje çdo shqiptari që është jashtë kufive të Shqipërisë që të mos pranojnë të bëjnë me video apo të fotografojnë votën e tyre që i kërkohet përmes një presioni që i bëhet familjarëve të tyre brenda administratës.
Dhe nuk është të rastësi se ky presion është i jashtëzakonshëm. Ndërsa SPAK ka nisur verifikimet për kontratën $6 milion të lobimit të Partisë Demokratike në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, analistë dhe njohës të ligjit thonë se SPAK duhet të regjistrojë sa më parë procedim penal dhe ta konsiderojë si krim zgjedhor. Sipas tyre, për kontratën duhet të ketë edhe një reagim nga Ambasada Amerikane në Tiranë. Kontrata e lobimit $6 milion e Partisë Demokratike në Shtetet e Bashkuara të Amerikës duhet të jetë subjekt i hetimit të SPAK edhe për krimet zgjedhore. Në një intervistë për Newsline, analisti Arben Meçe bëri apel për prokurorinë e posaçme që të regjistrojë procedim penal për Sali Berishën dhe përfaqësuesit e Aleancës për Shqipërinë Madhështore. Para flamur nokën, unë nesër duhet që të paraqitet SPAK në kushtet e personit që ka djenim mbi ngjarje. Sali Berishën paraqit SPAK duhet të merren edhe antarët e koalicionit për Shqipërinë Madhështore. Sepse kontrata është nënshkruar në emër tyre dhe në flagrancë jepet urdhër i arrestimit për çdo i cili kapet në cënim të legjislacionit të zgjedhjeve. Një apel Meçe pati dhe për ambasadën e SBA-ve në Tiranë. Po unë pretendoj që kjo të ketë një qëndrim të qartë edhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, sepse kjo kontratë, në mënyrën se është implementuar në Shqipëri, në mënyrën se është debatuar, ka implikuar administratën e Trumpit. Sipas kësaj kontrate dhe mënyrën se si Berisha dhe entourazhi i tij po interpretojnë kontratën, na del që Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk janë gjë tjetër veçse një gjovëndës i madh botëror. Pra Berisha i jep të drejtën vetes, të vejë në Amerikë dhe me $6 milion të blej moralin. Sipasi shuma prej $6 milion është produkt i pastrimit të parave, ndërsa kontrata është subjekt i shkeljes së ligjit mbi financimin e partive politike në Shqipëri. Mirë, me mua në studio është bashkuar gazetari dhe analisti i njohur i zhvillimeve politike, Zoti Frok Çupi. Zoti Çupi, mirëmbrëma, kënaqësi t'ju kem drejt për drejt në Tiranë Live. Faleminderit shumë. Zoti Çupi, pse ju kontratën e lobimit Berishës $6 milion në Shtetet e Bashkuara të Amerikës për të hequr non gratën e tij, në shkrimin tuaj të fundit e konsideroni si një vazhdimsi të ngjarjeve të rënda që kanë ndodhur në Shqipëri, siç ishte shpërtimi në Gërdec, ku vran njerëz, duke theksuar se po luhet pjesa e dytë Sy Peshkaqeni. Janë pasojat e kësaj kontrate po kaq të rënda? Sigurisht ka një vazhdimsi, ka një, siç e them dhe unë në shkrim, ka një film që hala s'ka mbaruar. Dhe realisht bota ka një film, një realisht film të Hollywoodit mbi krimet e Berishës dhe familjen, gjë që do thotë se e tërë bota është e njohur me këtë lloj personazhesh. Po në thelbin e vet, krimi i familjes Berisha dhe i tërë entourazhit të tij i ngjan një procesionare, i ngjan një amebe e cila sado që pjestohet diku ajo vazhdon të rritet, vazhdon të prodhojë të njëjtin krim. Domethënë, më e qartë, Berisha kryen një krim, bie fjala krimin e firmave piramidale, dhe prej tij fiton para. Kryen një krim me grushtin e shtetit dhe prej tij fiton pushtet. Kryen një krim në Gërdec dhe prej atij krimi ka fituar i biri dhe ky kanë fituar miliona. Do me thënë, në çdo akt kriminal është një përfitim në para dhe nga përfitimi në para kthehen në krim. Dhe vice versa, si thotë anglisht. Dhe tani ndodhet ka hyrë dhe ka shkuar në dyert e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, është stacioni i fundit i Berishës që po tenton të bëj për vete Amerikën kundër gjithë trashëgimisë të tij kriminale, domethënë kundër popullit vetë që e ka rrënuar. Në filmin e Hollywoodit që është bërë për shpërtimin në Gërdec, Sy Peshkaqeni cilësoi pikërisht djali i ish kryeministrit Berisha, Shkëlzem Berisha. Po çfarë lidhje ka Shkëlzem Berisha në kontratën e lobimit? Apo sigurisht kontrata e lobimit që
ka mahnitur botën me 6 milion, jam kreti sigur dhe do shikojmë se është vetëm një pjesës, është vetëm një thërrime e asaj shumë të mëdha parash që ka depozituar Sali Berisha në domenin e tij. E gjitha kjo shumë e madhe parash është fituar për arsye të veprimeve të Berishës me 2 biteve dhe me gruan, sigurisht janë në gratë. Lidhja është drejt për drejt, do thotë që parat e marra, e vjelura, e grabitura nga ky vend janë depozituar për të mbrojtur krimin. Dhe pastaj drejt për drejt, ju e dini se siç edhe gjithë ne, të gjithë këta kanë zhvilluar gjyqe nëpër botë, duke filluar që nga sy Peshkaqeni dhe deri tek vetë Berisha. Ato kanë kushtuar para pafund, kanë kushtuar po kaq, por pa deklaruara. Në Britani u deklaruan shumë më të mëdha. Në Amerikë po deklaruan shumë më të mëdha. Në gjyqin që ka bërë kundër autorëve të librit dhe të filmit të Shkëlzeni, ku janë, nga merren, kush merret njeriu me këtë llogari apo s'merret njeriu? Ku është shteti? Ku është gjyqi, ku është ligji, ku është hetimi? Ku janë? Ku janë? Sepse këto janë para që dalin prej Shqipërisë. Dalin nga Shqipëria dhe nga ky popull që ai thotë shumë fugara, shumë i vuajtur, me cilin tallet në mënyrë të padyshim, me cinizëm shumë të madh, dhe këto para i përdor për të mbrojtur dhe për të përdorur përsëri për një krim tjetër. Shikon, në këtë logjik që ju po thoni, zoti Çupi, për skandalin e lobimit të Berishës në Shtetet e Bashkuara të Amerikës për heqjen e nëngratës, duke paguar 6 milion dollar për te dyshimit, le të themi, për korrupsion, dikush ama nga ana tjetër do pyes se kush shndron pas 6 milion dollarësh, pas 6 milion dollarëve dhe çfarë favoresh do i bënte Berisha nëse ai do të vinte në pushtet. Dhe mbi të gjitha, a lahet ky borxh në kurisë të shqiptarëve? Shko, kjo është pyetje shumë interesante, por kjo është një shumë parash e cila paguhet për arsye se Berisha e di që ka kryer krime dhe tashmë me këtë rast ai vërteton se krimi duhet paguhet me para shumë. E para. E dyta është se tentativa për të blerë Departamentin e Shtetit është një tentativë po aq kriminale sa shumë herë më kriminale se sa krimet e tjera. Jo se që nga një gjë e pacënueshme Departamenti i Shtetit, por Departamenti i Shtetit dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë garancia për demokraci dhe për të drejta njeriu. Nuk ka ndodhur dhe nuk mund të ndodhë që Amerika të mund të shtrembrojë të drejtën ligjore dhe të drejtën demokratike të vetëvendosjes për vendet e tjera. Me këtë rast do t'i sillni një kriminal në kryet të Shqipërisë. Ai këtë synim ka. Domethënë, ta deportonin Saliun nga atje dhe të vinte të thoshte Donald Trump, shikoni tani këtu kam prur Saliun, ju rrini sus sepse ky do t'ju rra, do t'ju vras, do t'ju shën, bëj çfarë doj me ju. Ky është e gjithë qëllimi që ka Sali Berisha, e gjithë skenari i Sali Berishës. Problemi është ky, që çfarë ndodhi? Ndodhi që siç ndodh në gjitha krimet e rënda, krimet e mëdha, u shpua thesi i Sali Berishës, ai kishte mbajtur sekret. Dhe ditën që u shpua thesi, reagoi Shtëpia e Bardhë, reagoi Richard Grenell, në krahas Richard Grenell, vetë Trump Jr. Ajo është krejtësisht reagim nga presidenca e Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe këtu ndalet çdo gjë. Dhe pikërisht për këtë rast unë kam një pyetje të drejtë për drejtë për ju. Kush po gënjen kë në këtë rast? Amerikanët Berishën se turpi i lahet me para, apo Berisha shqiptarët se është hajdut? Shiko, Berisha për shqiptarët tashmë është i vdekur, realisht është i vdekur, është i marrë fund, nuk e beson njeri, jo vetëm nuk e beson njeri, po i vdekur të thot një mosqenje politike. Dhe në çdo fjalë që thot, thjesht luan me nervin e tyre, i fut lugën në tru njerëzit e Shqipërisë. A tenton të tallet me Amerikën? Ky është një pikpyetje shumë e madhe që nuk manifeston thjesht Amerikën. Fakti që Sali Berisha tenton të blej Amerikën me parat e tij të grumbulluara, do thotë se më përpara e ka praktikuar këtë gjë dhe ka dalë me sukses. Ku ka dalë me sukses? Ai ka blerë drejtësinë në Shqipëri.
Drejtësia sot është handikape. Do thotë që nuk vepron kundër Sali Berishës. Fakti që nuk vepron, dëshmon se 6 milion shi ose 60 milion shi është dhe në drejtësi. Dhe kush po luan tani me te? Pa dyshim, në lojën e vogël, pastaj po luajnë mafiozët Amerikës, të cilët janë edhe brenda zyrave të administratës, pa dyshim që ka të tillë, dhe një ditë, kështu si për humor, do ketë një film, mund të ketë një film komik, se si do të dalë ky lakurish nga Amerika. Por ama, zotit Çupi, dikush do pyeste se ku e gjen mbështetjen, guximin, moralin, po deshet ju, një ajdut si Berisha të dalë akoma përballë shqiptarëve, të flasë për varfërinë, apo të flasë nga ana tjetër për një qeveri të korruptuar. Madje ka dhe nga ata, zotit Çupi, që thonë se Berisha jo vetëm që sot nuk duhet të ishte alternativa e qeverisë, por duhet të ishte në burg për krimet që ai ka bërë dhe që synon në fakt të bëjë akoma, duke kërkuar rëmuj dhe destabilizim të vendit për të marrë pushtetin. Berisha ka hyrë në jetën e Shqipërisë si një agjenturë huaj, me thënë vërtet, nuk i besoj ato krejtësisht se njëra prej agjensive të huaja, siç mund të jetë ODB-ja ose dikush tjetër. Pa ai ka hyrë si një mish i huaj në jetën e Shqipërisë dhe e ka deformuar. Që është prej fillimit, nuk është vetëm sot ky Berish. Dhe është konstatuar mira herë është kapur matë, është kapur duke djegur fabrikat, është kapur duke djegur shkollat, është kapur duke vrarë njerëzit, është kapur duke shantazhuar, është kapur duke çorientuar Shqipërinë nga drejt perëndrimit drejt një lindjeje shumë islamiste etj. Por çfarë ndodh këtu? Ndodh një fenomen i shumë real, ndodh fenomeni që Sali Berisha ka punuar për një shtet dhe ka punuar 30 vjet këtu, ka punuar për një shtet të dobët dhe shteti, ai punon çdo ditë kundër drejtësisë, punon çdo ditë kundër institucioneve. Dhe shteti i dobët është deri më sot shteti i dobët. Që do të thotë se ku janë shërbimet sekrete në këtë vend? Ku janë? Pse nuk thonë, pse nuk tregojnë asgjë që u nisën parat për të shkuar në Amerikë? Ku janë shërbimet diplomatike? Çfarë bëjnë shërbimet? Pse është një ambasadë, 2 ambasada në Shtetet e Bashkuara të Amerikës? Ku janë? Dhe pse është një ambasadë e Shtetet e Bashkuara të Amerikës në Shqipëri, e cila është sulmuar prej Sali Berishës, është sulmuar fizikisht, dhe sulmuar çdo ditë moralisht, dhe përsëri nuk ka një lidhje me qeverinë shqiptare, lidhje sigurisht, po për lidhje të tjera, po është para një rreziku, është njësoj si t'jesh në një vend terrorist dhe një terrorist kërcënon çdo ditë paqen në atij vendi. Ku është drejtësia, ku është hetimi, ku janë prangat? Dhe keni ju një përgjigje për këtë se ku janë? Unë mendoj se Sali Berisha e ka rënuar shtetin dhe e ka rënuar duke e blerë me paratë e gjakut dhe djersës shqiptarë. Zoti Çupi, ishte kënaqësi e veçantë ju kisha këtë mbrëmje në Tirana Live. Edhe për mua, faleminderit. Në 8 maj do të ulet avioni i parë në pistën e aeroportit të Vlorës. Punimet në këtë vepër të rëndësishme të mandatit të Partisë Socialistëve janë drejt fundit. Zëvendës kryeministrja Belinda Balluku thotë se pas certifikimit në verë synohet që të nisin fluturimet e rregullta. Aeroporti ndërkombëtar i Vlorës do të jetë pika hyrëse më e rëndësishme në jug të vendit që pritet të japë një nxitje shtimit të turistëve në Shqipëri. Punimet në aeroportin ndërkombëtar të Vlorës po shkojnë drejt fundit. Zëvendës kryeministrja Belinda Balluku, ndërsa inspektoi punimet në kantier, tha se në 8 maj do të realizohet testi i parë i uljes së avionit në pistën prej 3.2 kilometrash, ndërsa operimet pritet që të nisin gjatë verës në përfundim të të gjitha certifikimeve të nevojshme ndërkombëtare. Mund të themi që jemi në ditët e fundit para se të fillojmë testet, të cilat do të kryhen në datë 8 maj me uljen e avionit parë edhe të gjithë proceset që do të bëjmë gjatë asaj dite dhe më pas me nisjen e certifikimit për të pasur brenda sezonit veror uljet zyrtare, pra operacionet zyrtare në këtë aeroport. Ashtu siç e kemi thënë shumë herë, bëhet fjalë për aeroportin më të madh, një aeroport me një pistë 3.2
kilometra. Një tjetër element i rëndësishëm është edhe ngritja e Akademisë së Aviacionit Civil, e cila parashikohet të jetë gati në vitin 2026. Aeroporti i ri këtu që hap 1200 vende të reja pune, kërkojnë sigurisht tashmë ngritjen e akademive, të cilat do të prodhojnë profesionistët e fushës aviacionit civil. Dhe këto akademi janë të aksesueshme për moshat nga më të ndryshmet edhe për formime të mëparshme të gjitha niveleve. Vlerësimet janë që vetëm vitin e parë të operimit në këtë aeroport të priten rreth 3 milion turist, ndërsa vlera totale e investimit është rreth 140 milion euro. Aeroporti ndërkombëtar i Tiranës vijon të ketë një rritje të numrit të pasagjerëve dhe fluturimeve, duke mbajtur pozicionin lider në Ballkan. Mbi 2 milion pasagjerë janë regjistruar vetëm në 3 mujorin e parë të vitit 2025, duke konfirmuar edhe njerë titullin e aeroportit me rritjen më të madhe në Europë. Aeroporti ndërkombëtar i Tiranës është kthyer tashmë në një qendër të rëndësishme të fluturimeve në rajon. Fluksi i lartë i pasagjerëve ka ndikuar në ngjitjen e vazhdueshme të aeroportit mbi konkurrencën rajonale. Të dhënat më të fundit për trafikun e pasagjerëve në aeroportin ndërkombëtar të Tiranës për 3 mujorin e parë të 2025 tregojnë një rritje të qëndrueshme me 9%, krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Mbi 2 milion pasagjerë janë regjistruar në aeroport nga janari në mars. Një nga faktorët kryesorë që ndikon në këtë rritje të aeroportit në Tereza është Wizz Air. Kompania pozirohet me ritme të shpejta në rajon dhe në Tiranë përforcon kapacitetet e saj këtë verë. Shqipëria ka qenë një treg shumë i suksesshëm për Wizz Air. Kemi investuar shumë në këtë vend dhe mendoj se na e ka shpërblyer shumë mirë. Ne jemi kompania ajrore lider në Shqipëri me mbi 50% të tregut, që do të thotë se 1 në 2 persona që udhtojnë drejt dhe nga Shqipëria fluturojnë me Wizz Air. Të verë do të vi dhe një avion i ri, pra avioni 13 do të mbërri pas disa muajsh në bazën e Tiranës. Të dhënat e krahastuara tregojnë se asnjë aeroport tjetër në rajon nuk po e ndjek këtë ritëm. Tërheqja në rritje e aeroportit ndihet edhe përtej kufive të Shqipërisë, me shumë udhëtar nga Kosova dhe Malizi që zgjedhin të fluturojnë nga Rinasi për shkak të çmimeve më të përballueshme. Për 3 mujorin e parë të vitit 2025 udhëtuan përmes Rinasit 134.000 pasagjerë nga këto vende, me një rritje rreth 20% krahasuar me një vit më parë në të njëjtën periudhë. Sa i përket performancës krahasuar me kompanitë e tjera ajrore në Shqipëri, dihet që vitet e fundit ka qenë sfiduese në Europë, jo domosdoshmërisht për shkak të vetë linjave ajrore, por për shkak të problemeve që prekin operacionet ajrore si kontrolli i trafikut ajror, funksionimi i aeroporteve, shërbimet në tokë e tjerë. Ne kemi përmirësuar shumë, kishim disa probleme vitin e kaluar dhe një vit më parë, por vetë kemi investuar shumë resurse, para dhe staf për të zgjidhur ato. Teksa kompania zgjerohet në Tiranë, sfidë për Wizz Air, edhe këtë verë mbetet përvoja e pasagjerëve që i besojnë linjës ajrore udhëtimin e tyre. Por si pritet të menaxhohet çështja e vonesave nga Wizz Air? Si në Shqipëri, ashtu edhe në të gjithë Europën, është kompania ajrore me performancën më të mirë, përsa i përket realizimit të fluturimeve sipas planit. Gjithashtu, renditemi ndër më të mirët për përpikmëri në oraret e nisjes, megjithse ndonjë ndërprerje e papritur mund të ndodhë gjithsesi. Nëse kontrolli i trafikut ajror nuk funksionon si duhet, vonesat mund të shtohen shumë shpejt, sidomos kur ka kushte të pafavorshme apo probleme teknike. Ekspertët e industrisë paralajmërojnë se 2025 nuk do të jetë një vit sfidues për aviacionin global, ku parashikohet një rritje prej 3.6%, por Tirana duket se po ecën me ritme më të shpejta, pasi ka arritur një rritje me 9% e fluksit të pasagjerëve vetëm në 3 muajt e parë, duke dhënë sinjale të një trendi pozitiv rritës, duke tejgaluar kështu edhe suksesin e vitit të kaluar. Tek piramida në Tiranë do të çelet një shkollë e re për teknologjinë që do të jetë e hapur për të gjitha moshat. Kryeministri Rama tha se marrëveshja për këtë investim të rëndësishëm do të firmoset në Tiranë me presidentin francez Macron, që pritet të jetë i pranishëm në samitin evropian të 16 majit. Shqipëria ka 340 laborator teknologjie nëpër shkollat e vendit. Teknologjia dhe informacioni po kthehen në një prioritet të rëndësishëm për Shqipërinë. Kryeministri Edi Rama në një takim me të rinj që merren me kodimin, tha se në Tiranë do të hapet një shkollë e re për teknologjinë me ndihmën e Francës, ndërsa marrëveshja do të nënshkruhet me presidentin Macron, i cili do të vizitojë Shqipërinë në prag të samitit që do të mbahet në maj. Shkolla 42, École 42, ku jepet mundësia të gjithëve
pavarësisht moshës, pavarësisht backgroundit akademik, shkollës që kanë kryer, që të konkurojnë për të hyrë në atë shkollë dhe me një program shumë specifik dhe inovativ. Të gjithë këtyre njerëzve që janë të moshave të ndryshme, janë të backgroundeve të ndryshme, ju jepet Chelsea për të hyrë në botën e teknologjisë edhe faktikisht ka rezultuar janë se jashtëzakonshme. Kreu i qeverisë, ndër të tjera se kompanitë e huaja po tregojnë interes për të spostuar aktivitetin e tyre në Shqipëri. Ne po shohim një prurje të pazakonshme, nëse mund ta quaj kështu, kompanish të huaja që duan të konsiderojnë Shqipërinë si një pikë për të vendosur operacionet e tyre në pikërisht fushën e teknologjisë. Dhe nga ana tjetër, ne jemi shumë të vetëdijshëm që paralelisht me çka bëjmë për të nxitur sipërmarrjen në këtë fushë, kemi një ndek akoma të konsiderueshëm në kërkim zhvillim. Aktualisht Shqipëria ka 340 laborator teknologjie në shkolla dhe synohet që ky program të shtrihet në të gjitha shkollat e vendit. SPAK ka paraqitur si prova të reja në procesin ndaj Festim Bishdilit për zhdukjen e Jan Prengës disa komunikime në Sky mes të akuzuarve dritare Xhepi Altin Hajri dhe Gentian Funiqi. Në to përmendet edhe kopshtari i kompleksit në Shijak, ku dyshohet se u masakrua Prenga pas rrëmbimit. Në seancën e kaluar në gjykatën e posaçme, Bishdili kishte treguar se kishte parë një të vdekur që kishin sjellë në rezort, por nuk kishte njohje me Xhepin apo Funiqin. Në procesin që po mbahet në gjykatën e apelit ndaj Festim Bexhdilit, të akuzuar si një nga personat e përfshirë në zhdukjen e trupit të Jan Prengës, prokuroria e posaçme paraqiti prova të reja për implikimin e tij në ngjarjen e rëndë të ndodhur 5 vite më parë. SPAK i tha gjykatës se nëpërmjet lidhër porosive ka mbritur komunikime në aplikacionin Sky Encrochat mes dritanëve Xhepit, që cilësohet si organizator i rrëmbimit, Gentian Funiqit, një nga bashkëpunëtorët, dhe Altin Hajrit, pronarit të kompleksit Golden Resort ku u mbaj trupi pajeti i Prengës, që komunikojnë me njëri tjetrin për rrëmbimin dhe pas zhdukjen e Jan Prengës. Sipas prokurorisë, këto komunikime lidhen me ngjarjen për të cilin akuzohet edhe Bexhdili, që dyshohet se ka ndihmuar autorët për zhdukjen e trupit. Bexhdili në kohën kur ka ndodhur ngjarja ka punuar si mirëmbajtës i kompleksit Golden Resort në Shijak, që është në pronësi të Altin Hajrit, i cili vijon ende të jetë në kërkim. Më herët Festim Bexhdili u dënua me burgim të përjetshëm nga shkalla e parë dhe nga apeli, por më pas ky vendim u prish nga gjykata e lartë, duke e kthyer dosjen për rigjykim në apelin e posaçëm. Prokuroria ka dyshime se Bexhdili ka patur dieni se ku është fshehur trupi i Prengës, por nga ana tjetër ai ka mohuar një gjë të tillë, ndërsa SPAK ka dyshime se ngjarja është urdhëruar nga dritanëve Xhepi, që po gjykohet veçmas në shkallën e parë, pasi ai dyshonte se vëllezërit e Prengës i vodhën një sasi kokaine në një port të Anglisë. Renato Hoxhaj, i ekzekutuar të dielën në Vlorë, dyshohet të jetë vrarë për akmarrje. Hetuesit kanë dyshime se 58 vjeçari mund të ketë qenë i përfshirë në të shkuar në një ngjarje kriminale në këtë qytet, në të cilën ka pasur rolin e informatorit. Kamerat e sigurisë në zonën ku u vra Hoxhaj kanë kapur autorin e dyshuar të atentatit, ndërsa në Tiranë u vu në pranga një bashkëpunëtor në ngjarje, i cili dyshohet se u ka siguruar makinën e autorëve të krimit. 58 vjeçari Renato Hoxhaj, i cili u ekzekutua në lagjen Hajro Çakërri në Vlorë mëngjesin e të dielës, dyshohet të jetë vrarë për hakmarrje. Sipas të dhënave të siguruara deri në tani nga grupi hetimor, dyshohet se Hoxhaj ka qenë i përfshirë në një ngjarje kriminale të ndodhur kohë më parë në qytetin e Vlorës. Policia dyshon se Renato Hoxhaj mund të ketë pasur rolin e informatorit dhe për këtë arsye është ekzekutuar në shenjë hakmarrje. Mbrëmjen e të hënës policia vuri në pranga në Tiranë një person që sipas tyre ka bashkëpunuar me ekzekutorin e Renato Hoxhajt në Vlorë. Eris Mehmeti sipas hetimeve dyshohet se i ka dhënë makinën autorit të atentatit. Hetuesit arritën tek ky person pas identifikimit të mjetit me të cilin lëvizi vrasësi 58 vjeçarit Hoxhaj. Mjetit ishin ndërruar edhe targat që dyshohet të jenë vjedhur.
Në telefonin e sekuestruar të ndaluarit të Eris Mehmeti, janë gjetur biseda që kanë ndihmuar grupin hetimor në identifikimin e autorit të dyshuar të ekzekutimit. Tashmë policia ka një emër për autorin e dyshuar të vrasjes së Renato Hoxhait, bazuar në këto komunikime me të ndaluarin Mehmeti dhe pamjet e kamerave në zonë ku ndodhi atentati në Vlorë të dielën. Në këto pamje, shfaqet autori maskuar teksa shkon të ekzekutoj Renato Hoxhain. Hetuesit kanë mundur të zbulojnë edhe itinerarin e vrasësit, i cili rezulton që deri në Ksamil të jetë larguar me të njëjtën makinë. Aty ekzekutori ka zbritur dhe ka ecur në këmbë, derisa më pas ka përdorur një taksi. Kjo e fundit po verifikohet nga policia për të gjetur gjurmë të tjera. Sipas të dhënave të deri më tanishme nga hetimet, një prej vrasësve dyshohet se është larguar ilegalisht në shtetin grek. Policia e Lezhës ka vënë pranga 3 persona si autor të grabitjes me dhunë të një 66 vjeçari në banesën e tij. Për kapjen e tyre ndihmoi përshkrimi i makinës së autorëve që i dhunuari kishte parë ditën e ngjarjes në fshatin e tij. 3 të arrestuarit dyshohet se kishin ndjeni për paratë që 66 vjeçari mbante në banesë. Zbardhet dinamika e grabitjes me dhunë ndodhur në 28 prill në fshatin Gajush të Lezhës në banesën e një 66 vjeçari. Nga hetimet rezulton se 3 autorët të maskuar kanë hyrë me forcë në banesën e të moshuarit dhe i kanë grabitur shumë të ndryshme parash në lek, dollar, euro, si edhe një armë gjahu. Zbardhja e ngjarjes nisi fal një përshkrimi të detajuar që i moshuari ju ka bërë autorëve dhe automjetit të përdorur prej tyre. Ai ka deklaruar përpara policisë se të njëjtin mjet e kishte parë më parë duke lëvizur në zonë. Hetimet quan në identifikimin e automjetit i marrë me qeradhi i përdorur nga Lorenz Leshi, i cili fillimisht u shpall në kërkim dhe u kap në dalje të territorit shqiptar, teksa tentoi që të largohej nga vendi ynë nëpërmjet pikës së kalimit kufitar të Muriqanit. Nga dëshmia e tij dhe verifikimi i pamjeve të kamerave të sigurisë, u identifikuan edhe bashkëpunëtorët e tjerë, Keviliano Ndoj dhe Andi Sancho, që u arrestuan në vijim. Gjithashtu është proceduar penalisht në gjendje të lirë edhe babai i Keviliano Ndojt, i dyshuar për veprën penale për krahje të autorit të krimit. Gjatë operacionit policor u sekuestruan 5 celular dhe 2 automjete të përdorura në grabitje. Ju ftoj të ndiqni radion ABC News në valët 105 FM. Do të përditësoheni me zhvillimet e fundit në 105 FM. Në një takim me shqiptarët në Poloni, presidenti Bajram Begaj u tha se çdo sukses i tyre në këtë vend është sukses edhe për Shqipërinë. Begaj tha se shoqëria polake ka krijuar mundësi të shumta edhe për shqiptarët, ndërsa theksoi rëndësinë e bashkëpunimit mes 2 vendeve. Presidenti Bajram Begaj u takua me shqiptarët të cilët jetojnë dhe punojnë në Poloni. Teksa vlerësoi kontributin e tyre në shoqërinë polake, kreu i shtetit tha se ato janë dhe promovuesit më të mirë të vlerave të Shqipërisë. Dua që me këtë rast të falenderoj edhe shoqërinë polake për hapjen e mundësive reale për këta qytetarë të cilët lanë adheun e tyre dhe gjetën një adhe të dytë. Patjetër që suksesi tyre është personal, por është sukses edhe i Shqipërisë. Nëpërmjet tyre ju keni njohur sadopak Shqipërinë. Po ashtu, Begaj theksoi rëndësinë e forcimit të bashkëpunimit me Poloninë. Të hënën, kreu i shtetit mori pjesë në samitin e iniciativës së 3 deteve në Varshavë. U tha se antarësimi i Shqipërisë në këtë platformë konsolidon rolin e saj si kontribuese për sigurinë rajonale dhe urdhëlidhse midis Europës juglindore dhe hapësirës euroatlantike. Në takimin e shkurtër me presidentin amerikan në Bazilikën e Shën Pjetrit në Vatikan, Volodymyr Zelenski kërkoi me këmbgulje që Trump të shtoj presionin ndaj Putin që ai të pranojë anëpushimin final. Zelenski doli nga ky takim i bindur se kishte arritur të ndikonte tek Trump, ndryshe nga përvoja e hidhur në zyrën ovale. Në fakt, presidenti amerikan u duk se ndryshoi qëndrim kur pas këtij takimi ashpërsoi gjuhën ndaj Putin. Takimi Donald Trump dhe Volodymyr Zelenski në Bazilikën e Shën Pjetrit në Vatikan, pak para funeralit të Papa Franceskut, mori vëmendjen e gjithë botës. Media amerikane Axios ka zbuluar edhe diskutime që liderët patën, me njëherë pas të cilave, qëndrimi Trump ndaj Vladimir Putin u bë më i ashpër. Volodymyr Zelenski shfrytëzoi rastin për të përsëritur qëndrimin e tij të hershëm se presioni dhe një qëndrim më i ashpër janë të nevojshëm kundër Putin, në mënyrë që ai të pranojë një armpushim përfundimtar dhe pa kushte.
Sipas Axios, takimin ndau këshilltarët e Zelenski, disa prej të cilëve kundërshtuan pas përplasjes së ashpër që ndodhi në zyrën ovale gjatë vizitës së liderit të Ukrainës në Washington në muajin shkurt. Megjithatë, presidenti i Ukrainës u largua me ndjesinë se për herë të parë kishte arritur të ndryshonte mendimin e Trump në lidhje me presidentin rus, pasi u takua me Zelenskin teksa kthehej në Shtetet e Bashkuara. Trump kritikoi presidentin rus. Ai ngriti dyshime se Putin nuk dëshiron të ndalojë luftën dhe la të hapur mundësinë për sanksione të reja ndaj Moskës. Në takimin e shkurtër në Bazilikën e Shëmpjetrit, Zelenski përsëriti se Putin nuk do të tërhiqej nëse presioni nga Shtetet e Bashkuara nuk rritet. Ai theksoi se Kievi e ka pranuar me kohë propozimin fillestar të Trump për një armëpushim pa kushte, por ka qenë Rusia ajo që ka refuzuar vazhdimisht. Sipas Axios, Trump duke se ishte dakord në parim, megjithëse Shtëpia e Bardhë nuk pranoi të komentonte mbi përmbajtjen e takimit. Zelenski gjithashtu i përsëriti Trump se ai kurrë nuk do ta pranonte njojën e Krimes si tokë ruse, por Trump i tha se ai nuk po e kërkon diçka të tillë. Plani i paqes i Shteteve të Bashkuara ka të bëjë me njojën amerikane të Krimes dhe jo ato Ukrainas, se theksoi presidenti amerikan. Mungesa e zgjedhjes presidentit J.D. Vance dhe e të dërguarit Steve Witkoff, figura që ukrainasit i konsiderojnë më miqësore ndaj Rusisë, duket se ka kontribuar në atmosferën pozitive të këtij takimi. Në një fjalim në Michigan, pas 100 ditësh në krye të Shtëpisë së Bardhë, Donald Trump hedh poshtë rezultatet e sondazheve që tregojnë rënje të popularitetit të tij. Presidenti amerikan mbrojti politikën e tij të tarifave tregtare, por tha se do të lehtësojë tarifat për mallrat që përdoren në industrinë e automjeteve. Trump përmendi si arritje në 100 ditët e para hapjen e vendeve të reja të punës dhe uljen e çmimeve. Donald Trump festoi 100 ditët e tij në pushtet si presidenti i Shteteve të Bashkuara në një tubim masiv në Michigan. Me një fjalim në stilin e një fushate elektorale, kreu i Shtëpisë së Bardhë lavdëroi arritjet e administratës së tij, duke thënë se ky ishte një revolucion i logjikës së shëndosh. Ndërsa hodhi poshtë sondazhet që tregojnë rënje të popularitetit të tij, Trump nuk i kurseu sërish thumbat ndaj demokratëve dhe ish-presidentit Joe Biden. Ashtu siç mediat kishin paralajmëruar, nga Michigan, i cili njihet si zemra e prodhimit të automjeteve në Shtetet e Bashkuara, Trump deklaroi se do të lehtësojë tarifat për mallrat që vijnë nga jashtë dhe përdoren nga industria e prodhimit të automjeteve në SBA, duke përfshirë këtu çelikun dhe aluminin. Unë kam vendosur me krenari një tarif prej 25% për të gjitha automjetet e huaja që vinë në Shtetet e Bashkuara. Kjo do të sjellë vende pune në vendin tonë. Por për të ndihmuar fabrikat tona, sapo kam nënshkruar një urdhër ekzekutiv për të dhënë një zbritje në tarifa çdo kompanie që monton makinat e saj këtu në Shtetet e Bashkuara. Ulja në tarifa do të jetë nga 10 deri në 15% për pjesë të ndryshme të prodhimit të automjeteve. Përgjatë fjalimit të tij në Michigan, Trump deklaroi se përgjatë 100 ditëve të administratës së tij kishte pasur një rënje të çmimit të gazit, naftës dhe benzinës, si edhe ulje të kostove të jetesës, duke përfshirë këtu produktet ushqimore. Kreu i Shtëpisë së Bardhë tha se edhe çmimi i vezëve falti ishte ulur, por në fakt ky çmim ka pësuar një rritje të ndjeshme në SBA, si pasojë e gripit të shpendëve që solli asgjësimin e qindra mijëra pulave. Donald Trump u shpreh gjithashtu se në 3 muajt e administratës së tij në Shtetet e Bashkuara ishin krijuar mbi 340.000 vende të reja pune. Dobimi i emigrantëve të paligjshëm ishte një ndër premtimet që solli Trump në pushtet dhe mbi këtë temë, kreu i Shtëpisë së Bardhë tha se muajin e shkuar kishte pasur vetëm 3 kalime ilegale të kufirit. Në analizën e verifikimit fakteve të BBC bazuar në shifra, theksohet se në mars pati 7.181 emigrant që mbërritën në kufirin SBA Meksik, një shifër kjo që tregon në regjistrimet më të ulta mujore të emigrantëve të paligjshëm në Shtetet e Bashkuara që nga viti 2000. Donald Trump erdhi në pushtet me premtime të qarta se ai do ta bëjë sërish Amerikën e Madhe, por shumë reforma, siç ishte ajo e tarifave tregtare, kanë tronditur jetën politike dhe financiare në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe në shumë vende të tjera. Në 100 ditët e tij të para në pushtet, gjykatat federale kanë nxjerrë mbi 70 urdhra ndalimi ndaj vendimeve të presidentit, si dhe kanë ngritur mbi 200 padi kundër administratës republikane.
Përgjatë 100 ditëve në pushtet, administrata e Trump është përballur me gjykatat federale, të cilat kanë nxjerrë më shumë se 70 vendime që pengojnë agjendën e presidentit për një sër çështjesh. Ndaj vendimeve që presidenti ka marrë në këto 100 ditë, janë ngritur më shumë se 200 padi. Në 19 prill, gjykata e lartë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës ndaloi përkohësisht administratën e Trump nga deportimi i emigrantëve burra nga Venezuela, pasi avokatët e tyre thanë se ata ishin në rrezik të menjëhershëm nëse largoheshin menjëherë nga vendi pa një vendim gjykate. Trump pretendon se këto venezuelian janë antar të bandës kriminale Trenda Aragua. Në 15 maj, gjykata e lartë në Shtetet e Bashkuara do të dëgjojë argumentet e administratës Trump për zbatimin e urdhrit të tij ekzekutiv që kufizon dhënien e nënshtetësisë në mënyrë automatike për çdo që ka lindur në SBA. Gjykatat federale kanë ndërhyrë edhe në pezullimin e miliarda dollarëve fonde që administrata Trump ka ndaluar, duke lëshuar kështu vendime që pezullonin urdhrat ekzekutiv të presidentit. Një tjetër çështje e nxehtë në Shtetet e Bashkuara mbetet edhe urdhri ekzekutiv i Trump për të ndaluar transgjinorët të shërbejnë në ushtrinë amerikane. Mirëpo përpjekjet e Trumpit për të eliminuar të drejtat e transgjinorëve janë ngadalësuar në gjykatë, pasi gjyqtarët kanë lëshuar të paktën 14 urdhra që bllokojnë ndalimin e tij ushtarak, si edhe politikat e tij për të vendosur të burgosurit në burgjet federale që korrespondojnë me gjininë e tyre të lindjes dhe për të kufizuar kujdesin e tranzicionit gjinor për njerëzit nën moshën 19 vjeç. Në mesin e vendimeve që kanë prekur punën e administratës Trump, kanë qenë edhe 4 gjyqtarë që kanë pezulluar përkohësisht heqjen e zbatimit të urdhrit ekzekutiv të Trumpit për programet e diversitetit, barazisë dhe gjithë përfshirjes në administratën federale. Hakmarrja e Trump ndaj firmave ligjore dhe kërkesa e tij që këto firma të punësojnë avokat konservator është vënë gjithashtu në lupën e gjykatave federale, të cilat thonë se diçka e tillë cënon amendamentin e parë të Kushtetutës amerikane mbi lirinë e fjalës. Pa ditë më të fundit ndaj administratës Trump janë mbi tarifat e shpallura nga presidenti kundër partnerëve të huaj tregtar. Janë të paktën 7 padi që argumentojnë se presidenti ka tejkaluar autoritetin e tij sipas Kushtetutës, duke vendosur tarifa pa marrë më parë autorizimin e Kongresit. Të gjitha këto çështje ligjore paraqesin jo vetëm një qëndrim të kundërshtarëve politik të Trump ndaj vendimeve të tij, por gjithashtu edhe qëndrimin e drejtpërdrejtë të qytetarëve amerikanë që thonë se të drejtat dhe liritë e tyre po cënohen. abcnews.al është adresa jonë zyrtare në internet, ku ju mund të klikoni për të lexuar të gjitha lajmet në kohë reale dhe po ashtu në kohë reale na dëgjoni edhe në frekuencën e radios ABC 105 FM. Këtu kemi ardhur në fund të Tirana Live, por vetëm pas pak vjen Juli Krisafi me edicionin qendror të lajmeve. Ju ftoj ta ndiqni.